keni me mua, s'ka asnjë problem, vazhdoni. Po a ka mundësi të më thoni, ku lidhen gjithë ato fjalë pa lidhje me rezultatet që kemi arritur deri këtu? Vendi me numrin më të ulët të vdekjeve për 1 milion banor në rajonin tonë dhe madje edhe në Europë, Shqipëria. Vendi me numrin më të ulët të shtretërve të zënë në spitalet Covid, Shqipëria. Vendi me numrin më të ulët të përdorimit të respiratorëve, Shqipëria. Tani, si mendoni ju që Shani dhe Mallkoni pa pushim nuk kanë lidhje këto rezultate me gjithçka kemi bërë? Pikërisht me këto masa që kemi marrë dhe me hapat që kemi hedhur deri këtu, në kohën e dur dhe me gjatësinë e dur, pa shkelur në asnjë moment, në asnjë drast kalbur? Apo mendoni se Covidi i ka marrë me të mirë shqiptarët, ose kush e di i ka frikë se janë trima dhe ta japin në lulet ballit, po u dole përballë? Jo mërë miq, janë pikërisht masat që kemi marrë. Është pikërisht strategjia e kësaj lufte dhe taktika e veprimeve të çdo jave që kemi ndërmarrë që na kanë sjellë deri këtu.